Kjo është ura fshatit MAB në njësinë administrative Dajç të Bashkisë Lezhë, një urte e të amortizuar prej vitesh që në kohë rreshjesh e prurjes të shumta të lumit Drin ishte bërë shqetësim e pasiguri për jetën e banorëve të këtij fshati dhe fshatrave të tjerë që kalonin përmes kësaj ure. Për rikonstruksionin e kësaj ure me të ardhurat e saj, po investon Bashkia Lezhë, e cila ka financuar projektin me vlerë 6.5 milion lekë të reja. Kreu i Bashkisë Fran Frokaj i vlerëson projektet e rehabilitimit të rrjetit infrastrukturor të fshatrave si mjaft të rëndësishëm në përmirësimin e cilësisë së jetës në komunitet. Për këtë arsye, vjen ai, të gjitha investimet që po bëhen janë përqendruar në rehabilitimin e urave, rrugëve e ujësjellësave. Kjo u bë mundur, shpreh ai, pasi arritëm të dalim nga kolapsi i borxheve të trashëguara dhe zhbllokimi i lejeve të ndërtimit. Gjitha investimet cilat do të bëhen nga Bashkia Lezhë, të gjitha janë planifikuara vetëm në infrastrukturë. Nuk do kemi zëra të tjerë, pasi Lezhë ka shumë probleme, janë shumë zona problematike në Lezhë. Ne më vjen mirë që arritëm të dalim nga kolapsi ekonomik që kishim ndër vite për shkak të borxheve të trashëguar nga Bashkia dhe për shkak të mungesës së lejeve të ndërtimit, e cila më në fund na u hap rruga dhe Lezhë ka resurse, kështu që ne do të shfrytëzojmë maksimum për përmirësimin e infrastrukturës Lezhë. Punimet në këtë ur po ecin me ritme të përshpejtuara. Është në përfundim vendosja pilotave me thellësi 10 metër dhe përgatitja trarëve të urës prej hekur betoni. Gjithçka po shkon sipas parashikimit të grafikëve të përcaktuar në kontratë dhe projekti pritet të përfundojë brenda muajit mars të këtij viti, duke zgjidhur kështu një problem të mbartur prej vitesh për banorët e fshatit MAP. Ndërkohë kreu i Bashkisë Fran Frokaj ka parë nga afër dhe urën mbi lumin gjatër në fshatin Kotër, e cila nga amortizimi shfaqte probleme në disa elemente të sigurisë. Ai ju premtoi banorëve se bashkia me një projekt të financuar prej saj do të nisë punimet shumë shpejt për zgjerimin e përforcimin edhe të kësaj ure.